I liri refuzon ftesën nga Donaldi. Nuk ka asgjë kundra Donaldit, përveç një rasti që jemi dëgjuar për punë ftese nga ana e Donaldit, nuk kemi pasur asgjë komunikim tjetër. Ne kemi folur 136 ditë, dita 137 do të ishte e tepërt, aq më tepër në një program më lërë të flas, dhe që është e drejtë flas ai, kështu që është e kot të shkoj, tha balerini.